Por një nga Napoli, ka marrë 4 dylim të tokë, Begeja aty ka 500 vjet aty ke me pronën në Tiranë. Ka marrë 1000 dokumenta aty ai kinezë apo ku diun sa ka marrë, s'e marr me dosjen aty. Ka marrë tokat e vet. Se tjera të rëndësishme ose harron. Por atë që kërkoi ti, por është deri 21 janari zoti Murizi. Por 10 muaj në arrest spije, po rrim për tokat që patjetër që ka marrë fisi Begeja. Por pati një shtrëngim, ju e dini pse ndodhi. Ja, ja, një minutë. Shtrëngimi i masës së sigurisë. Prit, prit. Nuk ju bind dhe nuk zbatoi masën e parë të sigurisë. Po, pse duhet të kishte masë sigurie? Nuk donte të krijonte precedenti. Pse duhet të kishte masë sigurie për një ishte detyrim paraqitje, masa e parë, nëse ju e kujtoni. Po, di, kujtoj mirë. Po për çfarë? Unë po shikoj themelin. Një vepër penale, pra kur nuk mund të marrësh përgjegjësi individuale për një vendim kolegial që është qeveria. E kam thënë edhe herë tjetër. Kështu që nëse Berisha do të ishte aty për pasuri të vjedhur, të faktuar, dhe për vepra të tjera penale të faktuara, unë nuk do të shkoja atje dhe nuk do të flisja kur në mbështetje të tij apo të solidarizohesha arrestit arbitrar që është bërë për një vendim. Rama ka dhënë tokat jo të pronarëve. Tokat e pronarëve dhe qytetit jo ka dhënë atyre që ju ka dashur. 5 deputetëve të PD-s, pse po diskutohet mandati i Gjaxhkës? Për këtë punë. Bile spelli ka dhënë një ish deputetit të PD-s. 5 deputetëve të PS-s. 4 biznesmenëve që socialistët në 2013 do t'i rrëzojmë nga Frani, po ata kapën Ramën dhe bën militarën fyt dhe po ata po punojnë prapë. Ha? Kështu që precedenti për cilin Berisha rri 10 muaj në burgut është po të hapet si loj, Rama rrezikon 2-3 mijë vjet burg, pse kur ti ikish, do ikë Rama, nga roja e mullarit, është roja e mullarit Rama. Do ta shkarkojnë se roja e mullarit dhe do ta shikosh Rama na vashavash. Kur të rregullisë drejt kontare, sot në Fierën Durrës. Se Rama ça? Vetëm po ti investigosh, çfarë ka firmuar se Rama, edhe pse ti ka firmuar se vend kryeministat, jo Rama vet. Por përgjegjësia Ramës nuk shmanget në këtë rast, do të shihni se sa ça do të rrezikojë Rama. Dhe duke u nisur nga deklaratat tuaja të mëparshme, jeni shprehur kundër kandidimit të, jo kandidimit, le të themi kalimit të kryetarit të Partisë Demokratike, pra nga zoti Berisha tek zonja Maltezi, siç u diskutua kohë më parë, keni thënë që unë jam i pari që do të dal në garë për kreun e Partisë Demokratike. Kjo tregon. Qëndroni? Po patjetër, po kjo nuk është kundër zonjës Maltezi. Jo, po pse duhet ta marr zonja Maltezi kur duhet ketë garë? Jo, jeni shprehur për garë të pastër apo jo? Patjetër, ju keni deklaruar që Berisha, që unë se kam gjuhë kurrë nga goja e Berishës, ka thënë që do t'ja lajë kësaj. Kjo s'është, nuk është me 7500 e ishën, në cilën ai dje pranoi që ka bë gabim. Partia ka rregull. Deklaruar unë, është diskutuar, as Berisha se ka deklaruar. Këto kanë qenë aludime mediatike nga disa daljet publike të zojës Maltezi. Dhe është thënë herë pas here që de facto kryetare është Maltezi. Zoja Maltezi sot në Partinë Demokratike s'ka asnjë funksion publik të qëndrueshëm. Është thjesht demokrate. Siç nuk ndalohet askush edhe ju për të qenë dashamirës apo antare e Partisë Demokratike. Edhe ju nuk privoheni nga gara kur të ketë zgjedhje. Edhe nëse kandidon edhe Berisha, edhe Maltezi, edhe Murrizi, edhe Dardha, pra unë kam thënë që nuk tërhiqem nëse do të ketë një garë të nëshme të hapur. Pra jeni gati është të hyni në sfidë. Po çfarë lidhje ka po? E gjithë politika sfidën kam 34 vjet që kam në sfidë. Edhe kur kam duruar pështymat e jargavitet e lloj-lloj palaçe dhe qelbaniku që sot bëjnë sikur qorravitë atje. Ëh, se udhimset. Ku diun PD-ja opozita e merat. I kam vujtur në kurrizëm. Jo intencionet në kuvendin e Shqipërisë. Është nuk është tension për mua. Janë ata që njohin regjimin komunist, e dinë mirë që edhe punëtorët e asaj kohe, pra po e ul atë nivelin për të qenë më kuptueshëm për gjithë shqiptarët që na ndjekin, kur ja mbyllte derën rojë e ndërmarrjes me pa drejt që tallesh, ata do tentonin të thynin derën derisa të vinte dikush që të thoshte çfarë orë keni ardhur? Në 8:30. Roja rrenjë që thotë 8:05. Ku kam mbyllur derën e punës? Ta e kam punën, e kam detyrë funksionale e kushtetuese të përfaqësojnë ato qytetarë që u kanë dhënë votat brenda parlamentit. Dhe lista thotë nuk i kam qef, unë ti kemi 30 këtë herë, 11 desha. Këto dy tente. Mos ai tente tjetër se qofse këta përjashtohen një herë nga 60 ditë të hyjnë zgjedhje pa qenë parlament më. Po nëse kjo vazhdon atëherë, çfarë zgjedhje kemi në 2025? Edhe fiton PD-ja, pra shtojmë listën, po s'është usja mas për ata. Pra jemi ne shumë që i themi nuk e duam Ramën aty ne, edhe Mimi Kodheli me listën. Ke kemi qenë vinë, ku diun Toni Gogun për shemb. Po pse me zgjedhësh kë?
Pra ky është një turp i mazhorancës në gryksinë e saj. Na vjen direkt. Dhe unë po them që çdo arrogancë e kujtdo pushteti nuk përfundon mirë për as për vendin, as për pushtetin e kalzyrë të kësaj të mazhorancës. Zoti Murizi, unë ju falenderoj shumë për prezencën dhe për të gjitha opinionet që ndaftë. Edhe unë të falenderoj për ftesën. Kënaqësi biseda me ju. Faleminderit. Do të shkoj me pamje direkte në këto momente, do të kërkoja një lidhje edhe me Bekim Bicin, kolegun ton, nëse mundet. Protestuesit e Partisë Demokratike janë zhvendosur nga bashkia tek parlamenti. Shohim që ka tensione në këto momente. Duan të bllokojnë daljen e kuvendit me qëllim që deputetët e mazhorancës mos të kenë mundësi të dalin nga ambientet e kuvendit të Shqipërisë. Ndërkohë që deputetët e opozitës kanë bllokuar daljen e makinave. Bekim Bici, kolegu im është në ambientet e kuvendit në këto momente. Atëherë, Bekim, do doja të më përditësoje çfarë po ndodh. Po, Fiori, në këto momente, në pranë ambienteve të kuvendit. Problem me lidhjen. E kam të pamundur ta dëgjoj kolegun Bici në këtë moment. Protestuesit e Partisë Demokratike janë zhvendosur tek ambientet e parlamentit shqiptar, po përpiqen që të bllokojnë daljet e kuvendit me qëllim që deputetët e mazhorancës mos kenë mundësi të largohen nga ambientet e kuvendit të Shqipërisë. Shohim pamjet në këtë moment. Do doja një sinjal nga regjia. Opozita e ka spostuar protestën nga bashkiat tek kuvendi. Jemi tani me pamjet e drejt për drejta. Shohim protestues mbështetës të opozitës që përplasen me punonjës të gardës. Tensionet fillimisht kanë nisur prej deputetëve të opozitës që në orët e para të mëngjesit përpara se të niste seanca e sotme plenare, garda kishte marrë një tjetër mas të pazakont, pa parë ndonjëherë në kuvendin e Shqipërisë. Ishte vendosur një gard metalik, të cilin protestuesit deputetët e opozitës të përjashtuar nga seancat plenare tentuan që ta heqin. Shohim kolegët në pamje në këto momente. Jam në pritje të një lidhjeje me gazetarin, kolegun Bekim Bici, për të parë se çfarë po ndodh dhe çfarë kanë planifikuar deputetët e opozitës, duke qënë se nuk u mbyll protesta e sot me vetëm me tensionet e krijuara për para nisës së seancës plenare prej deputetve të përjashtuar, por me sa duket kanë ardhur për forcime pikërisht mbështetësit e opozitës para dyerve të kuvendit të Shqipërisë. Nuk e di nëse jemi me pamje live, apo do të kalojmë një hapësirë publicitare për të rikthyer vetëm pas pak në breaking. Janë momente teknike që duhen sistemuar. Atëherë kalojmë në një hapësirë publicitare, rikthehemi vetëm pas pak.